Ejo, përshëndetje shqipe, jena rikëthy të në video e re, sot që na me lu Brookhaven, këtë po menduj nuk kanë, ju djema, s'ku mujt me bo video, si më konë smut, amo tash, mas më ka kalu, ku me bo video ma shpesh, qysh me ju thonë, ku me bo sa ma shpesh që është e mundur, ku me bo video. Ketë më kishin shkru në TikTok, jo s'ki game pass, s'ki game pass në Brookhaven, shtu, hajde, nejnë, apo dëni me dit, djema. Mos e s'po më besoni, qe, ku se kam game passin, djema? Ku se kam game passin, o djema? Qërë ma edhe bozën. Unë e qila, qe? Djema. Mos të më besoni, unë e kam videon. Djema. Edhe moj. Qe? Shpia ime. Kam qirë me morë alo më të furta. Më i marra një. Që tani s'po më shas zdi, amo që ta që janë me ylla formurën e qëta, më i marrë, amo djema, ku me bo video, sa ma shpesh që është e mundur. Amo, nëse jam smut, nuk muj me qitë video një 2 a 3 dit mas pokti. Miru pofshim djema, shimi të naj video tjetër. Zoti ju rujt, miru pofshim.